Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić pritet të takohen të hënën në mëngjes në Bruksel në një përpjekje të re të Bashkimit Evropian për të gjetur një zgjidhje për situatën në verin e Kosovës. Takimi ndodh në ditën kur duhet të fillojë faza e dytë e zbatimit të vendimit të qeverisë së Kosovës për konvertimin e targave të makinave të lëshuara nga Serbia, që duhet të përfundojë në prill të vitit të ardhshëm. Nga hëna sipas vendimit fillon xhobitja e tyre që nuk i kanë konvertuar targat e makinave. Vendimi kundështohet nga Beogradi dhe Sërbët në verën e Kosovës, të cilët kanë paralimrua rezistencë dhe izbatimit të ti. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kanë shfaqur shpresën për një zgjidhje praktike të çështjes së targave për të shmangur tensionet në veri ku nuk ka më pjesëtar të policisë nga radhë të komunitetit serb e as punonjës të institucioneve të tjera pas vendimit të përfaqësuesve serb të mbështetur nga Beogradi për të braktisur institucionet e Kosovës në veri. Presidenti Sërb Vučić tha të dielën se nuk pranon ndonjë zhvillim pozitiv nga takimi, por do të shkojë në Bruksel për të mos dhënë shkas që Serbia të akuzohet për mosbesmarrje, ndërsa rithëksoi kërkesat e Beogradit për formimin e asociacionit të komunave me shumë serbe dhe anulimin e vendimit për targat e makinave. Qeveria e Kosovës konfirmoi se kryeministri Kurti është nisur për në Bruksel, por nuk tha se cilat janë pritjet të saj nga takimi së hënës. Bashkimi Evropian e ka cilësuar situatën në verën e Kosovës më të rëzikshme që nga viti 2013, dërsa janë shtuar patrolimit e forcave të policisë në misionit e Uljeksit. Ne jemi këtu për të mbështetur mandatin e misionit e Uleksit, që do të thëtë të ndimojmë të gjitha autoritetet dhe popullën e Kosovës për të përmirësuar gjenin aktuale e cilë ambitet e njëshme, veçanërish në veri, tha komandanti kondigjit italian në kuadrë të Uleksit Mariano Bastaza. Rëth një që në të rëdhët nga Polonia dhe Italia janë vendosur në veri për të mbështetur dhe këshiluar policinë e Kosovës në rëthanat e një bëshlëku në zonë të kryuar me ljargin me policve lokalë sërbë. Tensionet në zonë që pasuan vendimin e qeveris për targa të cili u mor me vgjithë të shtetëve të bashkura dhe bashkimit evropian për një shtyri e djetë mojshe, ushtuan në një periud diskutimesh për një marveshe normalizimi dhe njëtë Kosovës dhe Sërbis në ndritën një propozimi evropian që u bëj një orë si gjermane Zyrtarët evropian kanë thënë se të dyja palët nuk e kanë refuzuar propozimin i cili mbështetet nga Shtetet e Bashkuara. Autoritetet në Kosovë thonë se propozimi është një bazë e vlefshme për diskutime të mëtejshme për normalizimin e marrëdhënieve, ndërsa presidenti serb tha se Serbia as nuk e ka pranuar dhe as kundërshtuar propozimin, por është e gatshme për bisedime rreth Për zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.